Mirë mbrëma. Në podcastin e radhës do të flasim për një çështje madhore, që është çështja e pronave, ndoshta çështja më madhore dhe ende e pasgjitur e demokracisë shqiptare në këta 33 vjet. Bashkëbiseduesi për sot do të jetë profesor doktor Gzim Boçari, një njerëz me një CV të pasur në fushën e mjekësisë, pedagog, shef i fakultetit i farmakologjisë në Fakultetin e Shkencave Mjekësore, gjithashtu pedagog i Universitetit Luarasi, por sot është këtu në cilësinë e përfaqësuesit të dy shoqatave të pronarëve, të asaj pronësive drejtësie dhe të shoqatës së pronarëve të Bregdetit. Zoti Boçari, faleminderit kënaqësia ime që t'ju kem sonte. Edhe unë falenderoj sepse po trajtoni problemin më themelor që ka shoqëria shqiptare sot. Jemi futur në një anarki institucionale mas vitit 91, pretendua demokraci, në fakt është bërë hajdutri postkomuniste, anarki e plot. Shteti nuk zbaton kushtetutën. Ku shkret? A është prona tipari thelbësor dallues i kapitalizmit në raport me sistemet e tjera? Nëse keni parasysh se në komunizëm prona private nuk ekziston, është e përjashtuar me filozofi dhe me ligj. Në komunizëm prona private është armik. Po. Edhe sistemi i Enverit e shtetëzoi, por nuk ja dha asnjë ministri. Kurse mbas 91-shit jemi në anarkinë postkomuniste. Atë komunizëm e kthyem në hajdutri, duke e përzier me disa elemente të çrregullt të ekonomisë të tregut. Privatizmin, po ato janë të çrregullt. Çfarë po ndodh? Për shkak të kësaj anarkisë së pronës, vetë kryeministri Edi Rama e ka deklaruar në një seancë në parlament që janë vrarë mbi 8.000 veta, ku ju drejtua Sali Berishës. Pra më shumë se sa shqiptarë janë vrarë në luftën e dytë botërore për të çliruar vendin nga pushtuesi. Kjo është shifra që deklaroi kryeministri. Kohë më vonë Nazarko ka deklaruar 10.800. Sa është sot ky numër nuk e di. Në çdo rast është më shumë se sa numri i dëshmorëve të luftës dytë botërore. Po ky numër shkon në shtim, në rritje. Dhe çdo familje që vret për të shpëtuar gjakmarrjes emigron. Kjo është rrjedhja e njerëzve nga Shqipëria, mboshatisja, zbrazje e Shqipërisë. Është njohur deri tash si politika e Katovicës. Se këtë ka thënë Ramizalia në 89-ën. Por realisht, po të gërmojmë, kjo është platforma e Çubillovicit e viteve më përpara, shqiptarët kundër shqiptarëve. Dhe ne sot jemi shqiptarët kundër shqiptarëve. Pra ju po akuzoni qeveritë shqiptare të pas vitet 90 se po zbatojnë platformën e armikut më të madh të shqiptarëve, Vaso Çubillović. Po zbatojnë një politikë antikombëtare. Me ose pa koshiencë. Uroj që të jetë pa koshiencë. Sepse ka mundësi që të zgjidhet. Pronat që ne kemi trashëguar në ditët e para të pluralizmit, unë ende nuk e quaj këtë demokraci, e quaj vetëm pluralizëm. Pra pas rrëzimit të diktaturës komuniste, kanë qenë një fond i madh pronash publike të bëra me kontributin e të gjithëve, e brezave, dhe prona private që ishte e ngrirë, e shtetëzuar, ashtu siç thatë ju, e kthyer gjitha në pronë shtetërore, dhe shqiptarët prapse u gdhin pa pronë në agimin e ndryshimit të sistemit. Të gjithë kanë pritur që të marrin pronën. Dhe që të gjithë kanë pritur që të kemi edhe një privatizim të drejtë, të ndershëm, proporcional të pasurisë publike, sepse tashmë as pasurinë publike nuk e kemi më. Ndoshta do të ishte mirë ta fillonim me ato që ka ndodhur në vitin 91-92. Në vitin 91-92 pritëm që prona do të kthehej te i Zoti. Indiri Rapo Heredin Danushi ka punuar jashtëzakonisht, është nga figurat më të pastra që sensibilizoi, janë bërë shumë mitingje, edhe grevurie, por në mashtruan. Domthonë ne besuam te këta politikanë, se prona do të kthehesh. Me sot me nesër prona nuk u kthye. Për shembull, ti marrim me radhë gjithë veprimet që kanë bërë qeveritë shqiptare për sa i përket pronës. Fillojmë me privatizimin e banesave. Si u zhdukur juve fakti që banesat u privatizuan në mënyrë masive, pa diferencuar kontributin e gjithë secilit, pak marrë parasysh fakti që kishte njerëz që nuk kishin një banesë me qira në komunë kur doli ligji për privatizimin e banesave.
Dhe sidomos për faktin që në atë kohë, në mendimin tim, ishte fare thjesht të zgjidhej çështja e pronës në qytet, duke u dhënë katet e para të gjithë pallateve pronarëve të Truallit. Në qytet edhe në fshat mund të zgjidhesh dhe do të zgjidhesh me të njëjtin standard. Edhe në qytet dhe në fshat. Gabimin që bëri Sali Berisha dhe Fatos Nano, po Saliu u shpreh, Fatosi nuk u shpreh, la Saliu në teci përpara, ishte që futi termin ish pronar. Kthim kompensim. Mbaro kthimin dhe pastaj kompensimin. Dhe kompensimi për atë pronë që është tjetërsuar, është ndryshuar për nevoja publike. Kjo nuk u bë as atëherë, nuk u bëhet as sot. Pse kjo urrëtie ndaj pronarit? Sepse ky ishte mentaliteti etatist, komunist i parlamentit të 91-shit. Po mirë, kanë kaluar 32 vjet, do të vazhdojmë të japim të gjithë fajin vetëm parlamentit të 91-shit? Ai parlament e filloi. Problemi është që pse s'po e korrigjojnë? Sepse mund të korrigjohet lehtësisht edhe sot. Dhe sa më shumë kalon koha, aq më shumë shkatërrohen gjërat, rrënohen gjërat. Rinia ikën. Praktikisht çdo vrasje që ndodh për efekt të pronave, familje që ka vrarë edhe ati të vrarit largohen që t'i shmangin gjakderdhjes, gjakmarrjes. E njëjta gjë ndodhi me të gjithë pasurinë publike, me industritë tona. Industritë tona u vodhën, u plaçkitën, u shkatëruan. Ka thënë shumë bukur një fjalë. Është bërë t'ia fusi njëri tjetër kap KCK. Këtë ka thënë Edi Rama, më ka thënë edhe tjerë. Po e ka thënë, pra derisa e ka thënë, pse se korrigjon? Sepse sot ti Edi Rama, kryeministër, ke në dorë ta korrigjosh dhe korrigjon shumë shpejt problemin e pronave, pa kosto, një kohë shumë të shkurtër. Dhe duke korrigjuar pronën, ke zhdukur korrupsionin pushtetar në shumë drejtime të tjera, në drejtësi, në gjykata, kudo. Alibia që kanë pasur dhe kanë përdorur rëndom qeveritë shqiptare dhe shumicat parlamentare ka qenë që nuk e zgjidhin dot më, sepse është krijuar një problem shumë i madh me lëvizjen e pakontrolluar të popullsisë. Thënë ndryshe, nuk e nxjerrim dot Hasanin që ka zënë tokën e Hysenit, kështu që Hyseni nuk mund ta marrë pronën. Përndryshe Hasani na ngjelet pa shtëpi. Sa qëndron kjo alibi? Kjo nuk qëndron fare, sepse qytetari A është pronari i para 45-s. Mbas 90-s e ka marrë qytetari B. Ai le ta mbajë, por të drejtën e pronësisë e ka ky që e ka të blerë, të dhuruar, të trashëguar, sepse shteti duhet të zbatojë kushtet detyrimet kushtetuese. Dhe kushtetuta për pronën po të zbatohet është shumë e plotë, shumë e rregullt. Nga nenet e kushtetutës kujtoj nenin 4.3 që thotë, nenet e kushtetutës zbatohen drejt për drejt, pra s'ka nevojë për ligje të tjera në parlamenti. Neni 41. Prona është e blerë, e dhuruar, pra tregon si fitohet prona. Po. Dhe me çdo mënyrë tjetër të kodit civil. Kodi civil nuk të lejon, nuk ka asnjë vend që të lejojë grabitjen, edhe ai që e grabiti është pronar. Neni tjetër është 181 dyshi, që thotë brenda 3 vjetëve parlamenti bën ligje që të përputhen me nenin 41 të kushtetutës. Përndryshe nuk zbatohet. Dhe ky detyrim kushtetues nuk është zbatuar. Edhe po pse nuk zbatohet sot? Se mirë, nuk e bëre, po kur do ta bësh? OSBE-ja, kryetarja e OSBE-s që ka qenë s'ka rëndësi emri. Një funksionare OSBE-s. Tha, pa kthyer pronën sipas kushtetutës, nuk ka futje në Europë. Pra mund të hapen negociatat, por do vazhdosh 20 vjet me negociatat. Ndërkohë që kthimi fizik i pronës bëhet më një herë, bëhet edhe sot, brenda muajit. Si mund bëhet? Me ligjin veç kushtetutës, me ligjin për kadastrën, është ligji 111 i vitit 2018, kryeministri është kryetar i kadastrës. Ai ka për detyrë në një nga nenet që të verifikojë ligjshmërinë e titujve të pronësisë. Që në kohën kur ka qenë kryeministri Sali Berisha, ka qenë në kryeministri një departament antikorrupsion, i cili ka hetuar shumë akte që janë pa bazë juridike. Dhe në bazë ligjit i ka kërkuar institucioneve, Komisionit të Kthimit të Pronës,
që t'i analizoj edhe t'i çoj në gjykat për të se i shpall gjykata. Ky vetëm i ka konstatuar. Kjo punë që para 10-15 vjetën nuk është bërë. Ato ngelen akte nul. Nga nulli nuk lind prona. Pra nuk e bëri Sali Berisha, pse nuk e bën sot Edi Rama, që e ka për detyrim. Pra nuk mund të futemi në Europë, nuk ka futje në Europë. Unë nuk e besoj se politikanët tanë duan që ne të futemi në Europë, po gjithsesi nuk duan të futemi, se po futen në Europë, fillon disiplina e ligjit, fillon diktatura e ligjit, fillon demokracia, nuk e duan. Ata duan kapsh të kapësh. Pra, Shqipëria është pronë ime dhe e shes unë, e mjell unë si të duan. Ajo që po ndodh me këtë qeveri, që u bë tashmë 10 vjet në pushtet, është skema që do të quaja mashtruese e investitorit strategjik. Pra, qeveria thot, nëse unë kam një propozim biznesi për një truall, pavarësisht se i kujt është ai truall, unë e shpërndasoj me çmimin që e vendos unë, pronarin e ligjshëm, dhe ja jap investitorit strategjik. Ndërkohë, pronari i ligjshëm përjashtohet nga mundësia e përfshirjes në biznes, në projektin e ri që do zhvillohet. Si mundet qeveria të vendos çmimin e një prone dhe të përfaqësoj vullnetin e palës tjetër, pra të palës pronar, të futet qeveria të bëjë ndërmjetësi. Ky është mentaliteti etatist, mentaliteti shumë më i keq, më të dëmprurur se sa mentaliteti komunist. Ky mentalitet i këtyre PPP-ve nuk ka asnjë të drejtë. Shteti që nuk zbaton kushtetutën futet në anarki institucionale. Është parim moral, biblik, kuranor, ligjor, kushtetues në të gjitha kushtetutat e botës që prona e grabitur, malli i grabitur gjithë kur gjendet i kthehet të Zotit, pavarësisht se grabitësi e ka në posedim të tij apo e ka disponuar në të tretë. Dakor, po kushtetuta njeh të drejtën e shpronësimit nga ana e shtetit për interes publik. Po. Ku e ke nevojën publike? Po, pikërisht. Kjo është e pyetja ime e radhës. Pra, si e justifikon qeveria që ka interes publik nëse pronën e zotit Boçari e merr Kastriot Çipi dhe bën një hotel? Ku është interesi publik? Ky është mashtrimi, kjo është dhuna. Po mira, kemi opozitë. Ku ka opozitë? S'ke pasur dhe s'ke. Ato bizneset i kanë bashkë. Çfarë do të kishte në dorë opozita të bënte nëse do kishte vullnet ta ndalonte tetërsimin e pronave sot? Në këto kushte që jemi sot. Në kushtet që jemi sot, opozita i kërkoi kryeministrit që të zbatoj në bazë të ligjit për kadastrën, të kërkoi verifikimin e titujve të pronësisë në zonën e qarkut të Vlorës ku është bërë nami. Domthonë mbi 80% e akteve të pronësisë të regjistruara janë të paligjshme. Po supozojmë se u bë kjo gjë. Natyrisht që mirë është të goditen ato që kanë bërë shkeljet ligjit, nuk e mohoj këtë gjë. Para kësaj mund të fillohet me një gjë tjetër. Po nuk besoj se e zgjidh kjo problemin. Po kjo inicion çahet Lvozhga, pastaj po mund të ishte një fillim i luftës për drejtësi në raport me pronë. Do vazhdoj sepse gjithë veriu ka vajt në gurë të vetë, jo në kufit vetë, po në gurë të vetë, me precizion, me saktësi. Po s'kan tapijas ata në veri? Unë luftoj relativisht shpesh në veri me turist. Sepse tapit janë plotësuar në bazë ligjit 7501. Nuk kanë atje kanë ndërtime pa fund, që po bëhen tani infrastrukturë turistike, flas për fshatra me interes turistik, flas për Thethin, për Lëpushën, për një pjesë të Kelmendit, për Valbonën. Shumica e pjesës veriut. Dhe janë që të gjitha të palegalizuar. Pra ke një standard të dyfisht. Ku është shteti pra? Por nuk ju duket që kjo është e qëllimt, që shteti le palegalizuar që nesër ti shkatroj dhe ti shpronësoj me 2 lekë? Pikërisht kjo është ta fundosësh në kuptimin financiar Shqipërinë. Kjo është politika që filloi me kohën e Ramizit, me Ramizin e 8-90-s, dhe që është refleksion vazhdimësie e Çubrilllovishit, që shqiptarët kundër shqiptarëve. Dakor, ti marrim zgjedhjet me radhë. Ju propozuat njërin zgjedhje. Njëra zgjedhje ju thoni që është e pjeshme, natyrisht. Jo, kjo bën zgjedhjen totale të gjithë Shqipërinë me të njëjtin standard, me standardin kushtetues. Jo, po them në dorë të Edi Ramës kryeministër,
Sa është kryeministër? Dakor. Atëherë po Në themi mos, që ka ai do- shumë probleme, kështu zgjidhet njëri problem. Ju thoni të Po. verifikohen titujt e pronësisë, të shkojnë përpara drejtësisë ata që kanë përvetësuar në mënyrë të paligjshme, të padrejtë, Të shkoj prona. prona, s'ka nevojë të shkoj Në prona rregull. tek i Zotit. Tani çështja tjetër është, nga momenti që ti ma ke njohur mua pronën, deri te momenti që do të ma kthesh pronën, kalon një lum i tërë. Jo, ajo bëhet më njëherë sepse bëhet një vendim unifikues I për kujt? njërin, I kujt? Cili institucion duhet ta bëjë këtë vendim? vendimin unifikues. Po. Avokati i shtetit e çon në gjykat me prani të palëve, unë që e kam marrë pronën padrejtësisht. Edhe ky që është pronari, Në gjykatë të thjeshtë të faktit apo në gjykatë kushtetuese? që nga gjykata e shkallës parë në të dytën, në gjykatë lartë, merr formën e prerë dhe i kalon shpejt brenda muajit. Vetë më njëherë. Dhe ju thoni që nëse merret një vendim i tillë, ky vlen si precedent për të gjitha rastet dhe automatikisht Automatikisht kthehet në vendim unifikues. Ky është një variant. Nuk e kundërshtoj për këtë se nuk është fusha ime e ekspertizës. Do të ishte mirë që në këtë studio, në këtë emision, të kishim përballë përfaqësuesin juridik të kryeministrit, përfaqësuesin juridik të Komisionit të Kthimit të Pronave, përfaqësuesin juridik Nuk e kanë qef debatin ato. kryetaren e avokatit të shtetit. Po ata janë personat që po e shqyejnë Shqipërinë. Po se kanë qef debatin. Sa ta s'duan ti tregojnë këmbë. Drejtuesit e këtyre institucioneve po shqyejnë Shqipërinë. Po e di, Nuk e bëri Enver Hoxha këtë punë. Kriminal, diktator, thuaj çfarë duash, ke thënë pak, po të e lëm listën bosh. Por Shqipëria mbeti Shqipëri, kishte patriotizëm. Tash s'kam patriotizëm, tash vlen vetëm leku. Çfarë fitoj unë? S'fitoj gjë. Një tjetër. Dakor, zgjidhjet që propozoni ju mund të jenë funksionale, por kërkojnë vullnetin e shumicës. Vullnetin e qeverisë dhe të shumicës parlamentare. Kjo zgjidhje kërkon patriotizmin nga ana e kryeministrit. Po nuk e ka, si t'ja bëjmë? Prandaj thash pra që duhet vullneti i shumicës. Duhet ta ketë kryetari i opozitës ose dy kryetarë opozite që. Po kryetari i opozitës ka drejtën e polemikës, të retorikës, e bën Jo, kërkesën, sepse- thotë nuk kemi ç'ti bëjmë, nuk do kryeministri. Jo, sepse ai i drejtohet Bankës Botërore dhe i kërkojmë neve ndihmën tuaj, mbështetjen tuaj që ta kushtëzoni qeverinë shqiptare për fondet, raportet reciproke që keni, të respektojë detyrimet kushtetuese, të njëjtin standard kushtetues. S'kan ku ja mbarin. Ju mendoni që Banka Botërore do ta marrë këtë funksion? Të mbrojë demokracinë shqiptare nga drejtë? Po, sepse paratë që financon Banka Botërore këtu janë para vrasëse. 10.000 ca të vrarë. Nuk e dim sa është numri sot, se ky është numër. Po pse mendoni ju që Banka Botërore është e shqetësuar për numrin e të vrarëve këtu? Për çështje pronësh. Sepse është një institucion që financon për demokracinë, jo institucion që financon për vrasjen e njerëzve. Është bankë. Po, Është aty për të fituar. po nuk, dakord, nuk po Jep them- kredi dhe duhet fitoj. Po, të fitoj. Pra, Nuk jam kundër. pra nuk besoj se misioni kryesor i Bankës Botërore është demokracia. Po jo të financoj kriminalitetin. Ky është sistem kriminal. Shqiptarët Ju besoj e dini që në dasmën e fundit të George Sorosit përpara 9 vjetësh në mos gaboj, kanë qenë vetëm 3 politikanë, njëri për cilëve ka qenë Edi Rama, dhe një tjetër personazh publik shumë i rëndësishëm që ka qenë krushk në dasëm, ka qenë pikërisht drejtori i Bankës Botërore. Nuk s'ka asgjë të keqe. Është normale se ajo është rrethi miqësor i George Sorosit. Po nuk ju shkon ndërmend që Banka Botërore mund të ketë arsye për të mos e goditur qeverinë shqiptare? Po të vihet, po të ballafaqohet me këtë pyetje, kur fillon koha zero për Shqipërinë? Unë shqiptari kam të drejtë të kërkoj të zbatohet kushtetuta apo s'kam të drejtë? Po, ke të drejtë, thot ai, do të zgjidhet gradualisht çështja e pronës. Strasburgu i ka dhënë afat sa të dojë qeverisë shqiptare për të zgjidhur çështjen e pronës. Jo, një sekond. Pse i ka dhënë? Sepse avokati i shtetit në letrat ping-pong që ka shkëmbyer me Ministrinë e Drejtësisë kanë thënë që pronar janë vetëm 0,06%. Ky është një gënjeshtër Klamoroze. Këta mund të jenë vetëm super pronarët, 3-4 familje latifundistësh. ato 6-7 familjet. Ndërkohë, me dokumentat e kohës Enver Hoxhës, që duhen analizuar tash, me një dokument të publikuar nga Banka Botërore në vitin 92-93, pronar të vegjël, të mesëm dhe të pasur janë 87%. Pra nga 87%, ti avokati i shtetit ta raportosh
me shkresë në Strasburg janë 0,06%, është një abuzim për cilin duhet japësh llogari. Pse e kanë bërë këtë? Duke i kërkuar leje Strasburgut, që e dim që ne nuk po kompensojmë me çmimin E që tregut keni sot. thënë juve të vitit 2016, por jemi detyruar ta ulim sepse janë kaq pak pronarë, 0,06%, sa që krijojmë një grop financiare të madhe. Edhe ata bën një vendim që e lanë në decizion në vendim të qeverisë shqiptare. Edhe këta vazhdojnë të bëjnë qef të vjetë. Pra, rrugët e Zotit janë të pafundme, thonë italianët. Ja pra që i pas ka mundësi të shpëtojë qeveria shqiptare dhe presionit ndërkombëtar. Kthehemi tek zgjidhja jonë këtu nga brenda. Ju thoni opozita duhet bëjë presion mbi pozitën, mbi shumicën parlamentare dhe mbi qeverinë. Kryeministri të zbato ligjin. Supozojmë se e kërkoi dhe qeveria ta vazhdon. Jo, unë nuk po justifikoj opozitën. Jam dakord me ju që opozita nuk po Edhe vën. ti thot pronarëve mbas meje në shesh. Pra, ju mendoni që opozita mund të thras protesta si formë e frenimit të kësaj që po ndodh me pasurinë, me abuzimin e S'kan pasurinë. vullnetin politik. Po një zgjidhje, a mund të ishte kushtetuta shqiptare, nëse unë nuk gaboj, autorizon mbajtjen e referendumeve të posaçme për shfuqizimin e një ligji të caktuar. Pra, ne nuk kemi të drejtë propozojmë një ligj të ri, si qytetar, atë mund ta çojmë përmes një deputeti në parlament, po jo drejt për drejt, por ama kemi të drejtë për drejt të rrëzojmë një ligj që nuk na pëlqen. Pse nuk e bën opozita, po pse nuk e bën as shoqëria civile këtë gjë? Shoqëria civile tash është deziluzionuar, është zverdhur fare. Por zgjidhjen mund ta bëj, një zgjidhje tjetër është nga gjykata kushtetuese në një nga vendimet që do të marrë të përcaktojë çfarë prone do të kompensohet. Nuk jemi ne pronarët, nuk jemi kundër kompensimit. Ata diskutojnë çmimin. Çmimi është diskutim tjetër. Por diskutojmë para çfarë pronë do kthehet dhe çfarë prone do të kompensohet. Ligji 133 i 2015-s nuk e përcakton këtë punë. Thot vetëm kompensim dhe me kompensim të zgjidhen. Tha brenda 3 vjetëve ishte faliment që në fillim i kalkuluar. U bë ligji tjetër, numër 20 i 2020-s. Edhe ai të njëjtën gjë. Gjykata kushtetuese e analizoi ligjin 133 të 2015-s. Një nen e hoqi, neni 6, nuk kujtohet në cilën fraksion, s'ka rëndësi, por nuk përcaktoi këtë, që çfarë prone do të kompensohet, pse ja la parlamentit. Pra, u bë ky ping-pong. Parlamenti nuk e bën, sepse s'kan vullneti politik. Pra, s'kan ndërgjegjen, një pjesë janë me PD-n, një pjesë janë me PS-n, s'kan interese, janë të komanduar, nuk kanë ndërgjegjen kombëtare. Pra ne kemi ligje të paplota ose të dëmshme në raport me pronën dhe kemi pastaj praktika abuzive të kundërligjshme gjithmonë në raport me pronën. 80% janë vjedhje në emër të ligjit. Po, dhe ajo që po ndodh është që pronat po privatizohen, nuk janë më publike, po nga pronari po shkon te hajduti. E thon thjesht. Ju po thoni që kjo është në vullnetin e kryeministrit, pra kryeministri po doj ta bën, e bën. Dhe ne dimë që nuk do ta bëj, po me sa duket nuk do, derisa nuk e ka bërë deri. Fare të këshilltarët e tij, të cilët janë si ashtrojnë problemin. Në Facebook dje pash në Vlorë, në zonën e Radhimës, i është vënë flaka një sipërfaqe të madhe me ulli. Kjo është krim i organizuar. Kush janë shkaktarët e këtij krimi të organizuar? Janë që nga ZRPP-ja, që nuk i jep pronarit Certifikatën e punësisë. peng, hidhut i këtu. Gjykatat, të gjitha tjerat, vetë institucioni i kryeministrisë, i ATP-ja, që nuk veprojnë. Gjithë të duhet të veprojnë për t'i kthyer pronët e Zotit. Atëherë pse bëhet kjo djegje aty? Në mënyrë që ti që je pronari të biesh dakord, t'ia shesësh për aq sa do këtij Investitori strategjik. Po s'është investitor, ai është një person që ka lidhje me atë, është Patronazhistit. mafia e trojeve turistike, Po. që ai pastaj aty do bëj Po në rregull, në këndvështrimin blok ndërtimesh në Bregdet. në këndvështrimin e të gjithë palëve që ju Bregdeti përmendët, po vjedh. fajtori është pronari. Jo, Pronari e ka faj. Është viktima. Pronari se pronari si në këndvështrimin e tyre duhet ta jap pronën.
Ta dorëzoj. Po ta dorëzoj, jepet certifikata, Po. jepet vlera e kompensimit. Këtë e kishte thënë një Gazetar grek. Gazetar grek. Ndërkohë, nuk e ka bërë asnjë gazetar, asnjë nga Pra që t'ja themi analistët. publikut, çfarë pyetje tamam i kishte bërë kryeministrit, gazetari grek, në intervistë. Që pse nuk i kthehen pronat vetëm Atyre që kanë marrëveshje paraprake që kanë marrëveshje me paraprake. investitorët. Po pra. Prandaj po them që faji është i pronarit. Nëse pronari e do pronën, duhet ta jap. Ky është paradoksi në Shqipëri. Qofse e do pronën, duhet ta Kjo jap. është shitja e Shqipërisë, nxjerrja e Shqipërisë në ankant. Po, Shqipëria patjetër. dalë në ankant. Po. Po më duket se nuk i prish punës faktorët ndërkombëtarë kjo, sa janë të vetëdijshëm ata për këtë që po ndodh. Se unë bie dakord me ju për kritikën që keni për klasën politike shqiptare, po ju më habisni kur e prisni shpëtimin nga faktorit ndërkombëtar. Jo, juve më kujtoni atë Gjergjfishtën që për një rresht është shumë i madh, kur thotë Evropë ti kurve motit. Qire mohit besës së Zotit. Pse kjo është shenjë e qytetnisë, me i ndat tokat e Shqipënisë për me ngop klysht e Rusisë. Po më duket se po ndodh edhe sot. Kjo është. Pa dashur të shmangemi nga çështja e pronës, ajo që po ndodh në Kosovë me veriun e Kosovës është ajo që ka thënë Fishta. Do të përdoret veriu i Kosovës për të ushqyer klyshët e Serbisë. Duhet mbështet Albin Kurti. Pra, ti rikthehemi në sitës pronës. Unë, siç u thash, nuk besoj se zgjidhja vjen nga ndërkombëtarët. Edhe për faktin se qeveria shqiptare e tanishme, po dhe qeveritë më parshme, 33 vjet, nuk është se s'kanë pasur monitorim ndërkombëtar. Kanë pasur dhe kushtëzime në procesin e integrimit, por nuk është kushtëzuar kur qeveria shqiptare me respektin ndaj pronës në procesin e antarësimit të Bashkimit Evropian. Cilat janë zgjidhjet që mund të bëjmë ne shqiptarët? Ne shqiptarët si individ s'mund të bëjmë asgjë tani. Po nëse bashkohemi të gjithë, nëse bashkohemi, bashkimi bën fuqi. Si duhet bashkohemi dhe çfarë duhet kërkojmë? Zbatimin e kushtetutës, të drejtën e pronës me të njëjtin standard, sipas dokumenteve të origjinës, që janë dokumentet e shtetëzimit dhe janë të gjitha, nuk mungon asnjë dokument. Bile jo vetëm dokumentat që janë në arkiv të shtetit, po janë dhe fotokopje, 5-6 kopje që i ka bërë Enveri që në kohën e tij, që për çdo eventualitet të ishin. Dhe në qoftë se këta politikanë ose këta kryetarë të partive parlamentare të 91-shit dhe këta që janë kryetarë të partive parlamentare sot, kanë patriotizmin dhe duan të mos ta mbyllin me faqe të zezë karrierën e tyre politike, duhet bien dakord që prona do të kthehet me standardin e kushtetutës, që është standardi i qartë. E blerë e dhuruar e trashëguar, dokumentat janë, hapi kthehej. Profesor, ju e filluat këtë bisedë duke thënë që me dashje apo me padashje, politikanët shqiptarë po zbatojnë doktrinën e Vaso Çubrilović. Eksakt. Po mbasi keni thënë këtë, nuk besoj se kam më vend që të diskutojmë për patriotizëm të politikanëve shqiptarë. Nëse unë bëj një gabim pa dashje, atëherë duhet ta korrigjoj. Po nuk e besoj se ka gabim që zgjat 33 vjet. Këtu është Gabimi zgjat 3 ditë maksimumi. Pas 3 ditësh ti e kupton që ke bërë gabim edhe e ndryshon. Prandaj unë insistoj kur ju bëj pyetje, jo ç'do të bëj Edi Rama, rilindja, parlamenti, ç'do të bëjnë shqiptarët. A duhet të luftojnë shqiptarët për pronën e tyre? Pse janë kaq trima shqiptarët që vrasin komshiun për një vijë uji, për një gard që ka rrëshqitur, për një pul që ka kaluar nga gardi komshiut te gardi im? Dhe nuk bëhen të dy bashk, edhe të thonë stop, në këtë fshat nuk hyn më investitor strategjik, nuk hyn profesorë i shtetit të më shkel pronën. Kjo do të shojë që target në tabel qiti të bëhet në një huaj që pastaj të bëhet problematike, ku po shkojmë? Sepse shqiptarë janë vrarë mbi 10.000. Asgjë s'kan. Po janë vrarë për pula, për derra, janë vrarë për një rrënjë ulliri. Nuk janë vrarë për të mbrojtur pronën nga ai që po ja merr të gjithëve. Për konflikt prone janë vrarë është vrarë doktor Gëzimi me Kastriotin për një pemë që ka qenë midis në vit. Ndërkohë që të dyve bashk u ka marrë pronën një i tretë, që është qeveria me hajdutët e vet. Pse nuk bëhemi bashk dhe t'i kthejmë pushkët këtij, jo njëri tjetrit? Sepse media, si do të komunikojmë neve gjithë pronarët, s'kemi si të komunikojmë. Pra është ky emision
që po dëgjojnë teleshikuesit që reflektojnë. Ju thatë pronar janë 87% shqiptarë. 87% dokumentat të Pra, shkruara. audienca është e dhënë. Pse këta 87% vazhdojnë se sa jeni ju që luftoni për pronën? Jeni më pak se 1%. Pse 86% e kanë lëshuar pronën? E kanë lënë në dorë të Hyqimetit. Kur të vendosi Hyqimeti? Sepse u luajt karta e lodhjes. Pronarët ndihen të lodhur, të diziluzionuar. Edhe presin nga ambasada amerikane, presin nga Bashkimi Evropian. Dhe më thënë, Yuri, Kim, McGonigal, Escobar do na zgjidhin çështjen e pronave. Ata janë një faktor. Po, edhe pronarët janë një faktor tjetër. Duhet të bashkojmë zërin. Zgjidhjen e referendumit për shembull ju nuk e shikoni zgjidhjen. Referendumit për shfuqizim të gjitha ligjeve që kanë shkatërruar. Dhe më referendum vetë presidenti, Zoti Bajram Begaj, mund ta zgjidhi edhe ai nga pikpamja e tij, sepse ai ka drejt ti propozoj parlamentit të bëhet një ligj që të zbatohet kushtetuta. Sa ai është jashtë kushtetutë praktikisht. Është garant i kushtetutës dhe kushtetuta shkelet. Po ati duhen fonde për parrokierë për gruan, kur e merr në vizitë jashtë shtetit. Fondet janë miraton qeveria. Presidenca fondin e ka të përcaktuar nga qeveria. Po ai si nuk është presidenti mbi palët. Normalisht si duhet të jetë. Si duhet të jetë, jam dakord. Duhet të jetë mbi palët, por nuk është. A mund t'i propozoj ai parlamentit që të bëhet një ligj që të verifikohen titujt e pronësisë ose zbatohet kjo ose të zbatohet ajo? Pra të zbatohet në një. Këtë mund ta bëjë çdo deputet. Edhe një individ i vetëm. Po, më shumë se gjithë përgjegjësinë e ka presidenti, pastaj e ka kryetari e parlamentit. Po mirë, se bën presidenti? A mund të gjejmë një deputet që ta propozojnë ligjin? Deputet, besoj nga ky emision na dëgjojnë në mos 100 casa janë, na dëgjojnë 10. Ata le ta bëjnë një nga deputetet e qarkut të Vlorës. Unë besoj që nëse dy shoqatat ku ju bëni pjesë kanë një draft, ne mund të gjejmë edhe mendimin e emisionit, një deputet që zotohet publikisht që të ta çojnë në parlament. Ja kemi dhënë të draftin të plot, edhe flenë në zyrtarët kryeministrisë edhe të gjithë institucioneve. Pra duhet të gjendur një deputet tjetër, jo ata që keni gjetur, duhet të gjenë një tjetër. Nga ana tjetër, nëse edhe klasa politike aktuale të përfshihet të gjithë deputetet, vazhdojnë të bëjnë këtë që thonë ju, pra që thonë po, e fusin një zyrtar dhe zë pluhur, e ha mola ligjin e zyrtarit. A nuk është koha që shqiptarët mendojnë për një zgjidhje të re politike? Kur them zgjidhje të re politike, nuk kuptoj një parti që hyn në garë për të rrëzuar të gjitha partitë aktuale. Është një rrugë tjetër, por të gjitha partitë që janë jashtë parlamentit, të gjitha këtë pretendojnë. Që do ta zgjidhin këtu, do të thonë po dhe sa marrin votat, bëjnë jo. Jo, kam shtyme që një pjesë e partive që janë jashtë parlamentit as nuk e citojnë fare pronën, nuk e kanë leksikun e tyre fare. Madje më kujtohet, tani më kujtohet ju me këtë që në fushatën e vitit 2013 mbaj mend Edi Rama në një dalje televizive, ka folur shumë ashpër në studio dhe ju drejtua një ish pronari dhe i tha, "Ç'a keni me mua? Unë s'jam partia pronarëve. Shkoni ke partia juaj. Shkoni te PD-ja." Ky është mentaliteti. Po mirë pra. A duhet që këta që janë pronarë bëjnë një parti tjetër që është partia e pronarëve? Se këto parti na e kanë treguar 33 vjet se çfarë janë. Është një zgjidhje. Është kërkuar qeveri teknike nga një parti tjetër nga këto të rejat, që të bëhet qeveri teknike, edhe kjo është zgjidhje, ka shumë zgjidhje. Puna është që ne jemi popull i rrahur, qiklysh. A mundet lëvizja shpreson në bashkëpunim me dy shoqatat që ju profesorin, shoqatat pronarëve, të marrin një nisëm, unë po flas tani si një i jashtëm i të dy, unë jam as i njërës as i tjetrës, si një qytetar, a mundet të dyja bashkë këto faktorë, pra profesuesit e pronarëve dhe lëvizja shpreson, të ndërmarrin nismën për ligjin ashtu siç thoni ju, për njëjën e titujve të pronësisë, referendum për shfuqizimin e ligjeve ekzistuese ose pjesëve të caktuara të ligjeve ekzistuese që e pengojnë, e bllokojnë ose mbrojnë tjetërsimin e pronës. Dhe nëse në rastin më të keq këto nisma dështojnë sepse nuk kanë mbështetje nga spektri politik, të angazhohen për të bërë një parti të re.
që mund ta zgjidhë këtë gjë. Besoj që do të angazhohen, sepse tani me mass mediat janë me Facebookun, me Twitter, me gjitha këto, njoftimi, ideja për hapet, edhe kjo është një ide shumë e bukur. Çon përpara. Unë vetë kështu e shikoj politikën. Unë nuk kam dashur kurrë të bëj karrierë politike. Por ama, nëse unë ju jap një propozim, dhe ju ma shpërdoroni, më detyroni që unë përfshihem vetëm politikë pastaj. Sepse unë nuk mund të lejoj që njerëz shumë në nivelin tim intelektual të më qeverisin mua, apo shumë në nivelin tim moral. Mos ta ka ardhur koha që të gjithë të harrojmë profesionet tona dhe të mendojmë që ka një profesion të vetëm që duhet të bëjmë të gjithë tani, politikanin për zgjidhjen e çështjeve të mëdha të kombit. Se kaluan 33 vjet, 33 vjet janë një jetë. Jo, prona është atdheu dhe duhet të shpëtojmë atdheun. Duke çuar pronën tek i Zoti. Sipas kushtetutës. Kam qejf ta mbyllim prapë me Vaso Çobrillovicin që ju referuat që në fillim. Nuk e di ai apo dikush tjetër ka thënë që luftën kundër nesh shqiptarët nuk e kanë fituar të gjithë shqiptarët, por e kanë fituar nënat shqiptare. Duke nënkuptuar që linçmëria ka zhvlerësuar përpjekjet shekullore të serbëve për shkatrimin e kombit shqiptar në Ballkan. Thënë ndryshe sado që ata na kanë vrarë, na kanë prerë, na kanë shpërngulur me forcë, na kanë kthyer na kanë islamizuar, na kanë dërguar në Turqi si turq apo diku tjetër, nataliteti, linçmëria ka siguruar ekzistencën. Sot ne jemi në pikën ku përveç se linçmëria është në rënje në Shqipërinë dhe në Kosovë, madje Shqipëria ka 2 vjet që ka rritje popullsie negative për shkak të ikjes. Frika ime është, ndoshta unë jam gabim, që po shullet ADN-ja e kombit. Shqiptarët nuk po kanë më nervin e dikurshëm për të luftuar për atë që është kombëtare, për atë që është shqiptare. Shqyqyri që po e ka rujt Kosova, që e manifestoi tash. Fal Zotit kemi Kosovën, kemi edhe shqiptarët e tjerë në Maqedoni dhe në Malzi që ndihen ende shqiptarë shumë më tepër se sa ne. Arbërorët. Jam dakord edhe me termin arbëror. A duhet pra ta shohim çështjen e pronës si çështje të kombit, të ekzistencës kombit, si një luftë me Çobrillovicin? Eksakt. Prona është atdheu. I ke hequr pronën, i ke mohuar atdheun. Kjo ka filluar në Shqipëri dhe dhënë Perëndia të fitoj ideja, lufta që po bën Albin Kurti në Kosovë, që ata të bëhen të fortë, të ndikojnë edhe në Shqipëri. Pra mund të shpresojmë në të ardhmen e afërt të shohim që shoqatat e pronarëve përfshihen me parti dhe lëvizje politike që e përkrahin qëllimin e tyre, dhe të krijojnë një formacion të përbashkët, ta shpallin alternativën e tyre. Media është një forcë, ka pushtet që duhet të luajë rolin e saj, sepse media deri tash, nga gazetat në bindjen time është vetëm gazeta Telegraf, gazetat e tjera janë askur gjë. Thonë ato që thotë qeveria. Pika e dobët e ndërkombëtarëve është sepse kjo që ata e marrin të dhënat, kërkojnë llogari ata, po i marrin të vërteta ato që pozon, ato që raporton qeveria. Qeveria thotë kështu, ata thonë ashtu është. Ndërkohë qeveria i mashtron. Nuk i shkon në mendje që avokati i shtetit mund t'i mashtrojë. Ndërkohë që ai është mashtruesi i parë për Europën. Se unë ju thash që nuk besoj se politikanët ndërkombëtar janë kaq naiv sa të besojnë çdo gjë që thotë qeveria shqiptare, por të rinë te kjo, pra që ka një zgjidhje të fortë, të lotshme, të mundimshme, por që mund të arrijnë vetë shqiptarët nëse ndërgjegjësohen që kjo që po ndodh është zbatimi i agjendës Çobrillović për Shqipërinë dhe shqiptarët. A duhet pra të parë kështu? Duhet filluar me këtë slogan? Ky është një variant i logjikshëm që duhet ta shtyjmë përpara. Edhe të gjithë pronarët që na dëgjojnë duhet ta mbështesin këtë lëvizje politike shpreson, siç janë edhe lëvizje të tjera, krahët e Shqipës, të tjera që këto të bashkohen, të fuzionohen në të mirë të shpëtimit të atdheut. Atdheu është në rrezik. Pra mund të presim një lajm të mirë në të ardhmen e afërt, një bashkim të gjithë forcave të pakorruptuara që janë për kombin dhe për pronën, sa më shpejt. Se besoj që kombi dhe prona janë dy shtyllat kryesore të çdo politike që duhet të bëjë një parti politike.
Profesor Boçari, shumë faleminderit për ftesën. Unë ju falenderoj juve dhe uroj që në një emision të afërt të kem përballë një përfaqësues të shtetit, të kryeministrit. Do mundohemi shumë, por nuk jo premtojmë dot. Tjetë karrikë Në këtë shtet ka vdekur debati. Emri që tjetë njoftuar nga juve nuk paraqitet. Të Komisionit të Kthimit Pronave, të avokatit të shtetit, të avokatit të popullit. Për këtë më duhet avokati i popullit. Një shtet që nuk zbaton kushtetutën. Kjo është anarkia institucionale. Korrupsioni pushtetar, korrupsioni vertikal. Korrupsioni ka përmbysur të gjithë perandoritë më të mëdha të kohës. Jo Shqipërinë që është sa një pjatë filxhani. Ne kemi rezistuar shumë. Pra duhet ta bëjmë Shqipërinë për inat të Çubrilllovicit, Po. dhe tradhtarëve që i kemi në shumicë. Edhe do bëhet. Nga çdo anë e kufirit. Ne kemi genin e ri për të rritjes. Jo, që kemi të fortë genin nuk diskutohet. Ju faleminderit shumë. Atëherë Faleminderit këtu juve. të dashur shikues po e mbyllim podcastin edhe për ditën e sotme. Shpresojmë që idetë t'ja kemë mbledhur sadopak. Gjithsesi, mos pyesni çfarë mund të bëj vendi juaj për ju, pyesni çfarë mund të bëni ju për veten tuaj dhe për kombin tuaj. Nëse bëni për veten, bëni për familjen, keni bërë dhe për kombin. Pa pronë nuk ka komb. Natë e mirë.